Albanian American Festival, në bashkëpunim me qendrat fetare dhe shoqatat në komunitet, organizon një festival tashmë tradicional në downtown Detroit, në qendrën më të madhe kulturore në Hart Plaza. Aty po shpalosen për të dytin vit rresht dëshmit më të mira të muzikës shqiptare. Kush mund t'i mbledh bashkë ashtu si një konstelacion më mirë se sa ky festival, yjet e muzikës shqiptare të veriut e të jugut. Nga data 2, 3 dhe 4 qershor, nga ora 6 deri në orën 2 pas mesnatë, këngëtar, grupe muzikore, të ftuar nga të gjithë trojet shqiptare dhe nga diaspora dhe këngëtar lokal nga Michigani, në të gjitha stilet dhe rrymat muzikore, në dy skenat të mëdha, në një shesh gjigant, të dëmishen kuqezi, ka xhupletat e fustanellat shqiptare, nga muzika popullore dhe ajo e lehtë, e mbi të gjitha nga zjarri të qenit shqiptar. Nicole Nick Prelaj, Gena, Sabri Fezullau, Juste Vulaj, Genta Ismaili, Gëzim Nika, Valpona Mema, Anjeza Ndoj, Mira Konçi dhe Shpëtim Saraci, Enkeleda Arifi, Hysni Alushi, Ermira Babaliu, Dorina Tiko, Kol dhe Hana Nik Prelaj, Prel Marku, Lirie Detvukaj, Anila Hoxha, Artur Matia. Artist të rinj i shtohen festivalit, Vëllezërit Korçar, Stefi dhe Endri Prifti, Liza Bujaj, si dhe aktori mirënjohur i humorit, Erant Soli. Dhe nga larmia e grupeve të valëve nga Toronto, New Yorku, grupi polifonik i Ohio dhe Michigani, shoqëruar nga interpretimi paharrueshëm i aktorit Mirush Kabashi. Shioni ngjyrat e kulturës shqiptare në netet e metropolit, konkurse, gatime shqiptare, vendor, souvenir, sponsorit janë të mirë pritur. Ftojnë të gjithë shqiptarët për të bërë pjesë e këtij eventi. Security, parkimi garantuar në pikat caktuara, prenotoni sa më shpejt biletat në adresat e më poshme për 3 netet e paharruara të këtij festivali kuq e zi.